Mimbrama të nderuar shikues të Radio Televizionit Aldi, jeni transmetim të drejt për drejt këtu në studion e Televizionit Aldi me emisionin në Fokus. Ne sonte do të flasim pra për situatën e ndodhur kohëve të fundit në Republikën e Serbisë, për vërshimet e cilit kanë ndodhur në Serbi, pikërisht në disa qytete të mëdha në Beograd dhe vende të tjera, ku ka pasur pra përmbytje, ku afër 600.000 veta janë prekur nga përmbytjet në territorin e Serbisë dhe janë evakuuar gjithsej 250.000 qytetarë nga shtëpitë e tyre për shkak të vërshimeve të shumta të cilit kanë ndodhur. Ne sonte në studio do kemi mysafir në studio Fejzllahu, kryeshef i shtabit komunal për situatat e jashtëzakonshme në komunën të Preshevës. Mirëmbrëma zotëri Fejzullahu dhe mirë se erdhën në studion tonë. Mirëmbrëma. I përshëndetje për juve, përshëndes stafin e televizionit Aldi dhe shqyusit e televizionit Aldi. Zoti Fejzllahu, me qenë se u jeni njëri kompetent për situatat e jashtëzakonshme në komunën e Preshevës, ku përmenda pra pak më herët se në territorin e Republikës së Serbisë ka pasur pra vërshime të shumta, rreshje të shumta të shiut, ka pasur edhe përmbytje ku afër 600.000 veta për janë prekur nga përmbytjet në Serbi. A mund të na thoni se ku kryeministri i Republikës së Serbisë Aleksandar Vučić gjithë territorin e Republikës së Serbisë ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme, a është shpallur komuna jonë në gjendje e jashtëzakonshme për shkak të vërshimeve dhe përmbytjeve në Serbi, dhe a është i mobilizuar shtabi për situatat e jashtëzakonshme në situata të tilla? Po shefni, mbasi qeveria e Serbisë shpalli situatë të jashtëzakonshme në tërë territorin e Republikës së Serbisë, atëherë vlen edhe për komunën e Preshevës që ta respektojmë atë vendim. Po sa morëm na informatën nga qeveria e Serbisë, pritshmi që edhe shtabi republikan për situatat të jashtëzakonshme zyrtarisht na informoi, edhe atë e bëri, diku ka ora 21 të datës 15 maj, kryetari i komunës, njëherët edhe komandanti i shtabit e ftoi mbledhjen e jashtëzakonshme të shtabit komunal për situatat të jashtëzakonshme. Domethënë me një kohë shumë shkurt, me një kohë prej gjysmorës, shtabi komunal u mblodh edhe mbajti mbledhjen e parë, mbledhjen e jashtëzakonshme me 5 pika të rendi ditës. Në ato mbledhje u shqetu më njërën situata, do më thonë vendimi i qeverisë Serbisë, më njërën një vlerësim edhe antarët e shtabit për situatën, si e kemi në teren, në teritorin e komunës, po që ditë unë me bashkëpunëtor, do më thonë me shefin e shërbimit profesional për situatat të jashtëzakonshme pranë qeverisis lokale në Zbedin Ahmetin, i vizituam gjitha prockat, gjitha rekat në teritorin e komunës Preshevës, edhe por në atë mbledhje referum se gjendja në teritorin e komunës Preshevës është gjendje momental, gjendje normale. Dhe me thonë, zëri Fejzullahu, se a është i rrëzuar vendi nga përmbytjet? Po shifni ko, prej asaj date kur është pru qeveria e Serbisë e ka pru gjendjen e jashtëzakonshme, territori i komunës Preshevës nuk ka qenë në rrezik prej rreshjeve të shiut. Edhe pse për shumë për dhe po di se ku janë vendet e rrezikuar, por territori i komunës Preshevës ka qenë gjendje normale. Zoti Fejzullahu, me rreshjet e shiut në muajin e kaluar apo para disa javëve ka bërë dam çka lumi i shtratit pendës Trauvicës ka dalë nga vendi dhe është afruar në disa shtëpi të fshatit Trauvicës. A është rrezik se penda Trauvicës mund të dalë nga shtrati i lumit? Shifni këtu, me datën 3 maj, do të thot dikund në orët e mramjes, dikund ka ora 11 natës, stacioni hekurëdor ka qenë i përfshim pak më tepër me ujërat nga Procka e Norçës, apo si thonë ato 3 valdat e Norçës, ku ka bërë edhe dam me një shtëpi. Po atë natë, në bashkëpunim me strukturat komunale, do më thonë për situatat të jashtëzakonshme, drejtorin e fundit për infrastrukturë, e kemi ftuar dhe kemi dalë në vend ngjarjes, kemi thirrë edhe zjarfikset, edhe atë natë 2 orë kanë punuar pa ndërprer zjarfikset për të evituar rrezikun në atë shtëpi ku ka hi uji. Mas 2 orëve pune, ja arritëm qëllimit edhe fati jonë që është ndalë pak shiu edhe u tërhoq uji. Kurse ditën e nesërme me 4 maj, dikund ka ora 11 ditës, na me këto strukturat mos i vizitum stacionin ditën e ardhshme, do të thotë e pam se uji është tërhequr, më një rëndë e murëm një lajm nga fshati Rovic, gjithësisht në kryetari i bashkisë lokale, se do të thot nga brana uji i sasia e mbledhën shumë, është grumbullu disa tepër edhe
tash ka nis prej asaj rekës Ravicës, mos mujt me pranua ato gypët që i ka ndu në për kalimit prej shtëpijës dhe në rrugë, nuk ka mujt me përbitar ujin edhe uji ka dalë. Edhe në për rrugë, po edhe në për obore, disa edhe në për podrume, me një kohë, me ju thënë dikun 5-6 orë ka zgjata ajo stuhi, të e ditë se a ditë nështë e kujtohet se me 4 maj, dikun në pjesën e naltë, malësis Preshevës, ka ra dhe breshër. Ai breshër, kur ka ra në tokë, me një rëndështë shkri, do me thona që projt nga Ilinca, Gosponica, Bukoca, janë bashku mbi branën. Do me thonë 3 projt edhe kanë bërë me të vërtet një lumë pak matë madhë, edhe për qatë arsye, ka ardhur derte për mbytja në fshatin në Ravic, po dame njerëz nuk kemi pas, përveç se po tonë ka mujt me dëmtu në shte rrugët, pak në për oboret ku ka hinë në për fshatin në Ravic, edhe në disa podrume. Dhe të Fejzllahu dhe më thënë rrezik nuk ka që mund të shtërë lumi i pendës Ravicës të dalë nga vende dhe të bëj dam. Nga penda e Ravicës momentalisht edhe ekspert që e kanë konstatuar nuk ka rrezik nga penda e Ravicës. Penda e Ravicës na dim para 2 muajve ka qenë shumë e zbrazën. Bile kemi menduar që prej thatësirës se si t'ja bëjmë, si do të marrëmi masat që do të harrojmë ujin, mos të harxojmë. Kjo koha ndryshimi i kohës u bë me shiqe dhe brana, kjo do thot penda e Ravicës është mund për plot me ujë, edhe uji që është normal e ka edhe vendin e vet ku kalon, nuk ka kurfar rreziku nga ajo. Zoti Fejzullah mund të thonë se cilet venda më së shumti janë të rrezikuara nga vërshimet këtu në territorin e komunës së Preshevës, ku di se me rishit e shumta të shiut ka pas dëme në stacionin e Korrodhor, ka pasur në fshatin Buguroc, cilet venda më së shumti janë të rrezikuara. Po shihni se prej këtyre roskave, po këtyre projeve, po këtyre përrekave dvogla që në territorin e komunës së Preshevës, më së shumti munden me rreziku stacioni e Korrodhor, mund më rreziku lagja e Preshevës, Llapinca, mund më rreziku edhe fshati Zhunic, apo edhe fshati Bukuroc, për shkak se aty është ndalësia mbydetare është më e ulët. Domethënë çita vende. Edhe mund një pjesë nëse ka përfundim fshatit të Ravic ku është fusha, nëse në ato shtëpia, por varet këtë prej sasijës ujë sa të bën shi. Se Fejzullahu më thoni sa vazhdoni më tej të mbani kontaktet me njerëz të cilët janë të situatë e zakonshme në territorin e komunës, në territorin e Republikës së Serbisë, ku dihet se në Preshevë pra jeni nga dëshmëri që për nëse ndodh deri tek përmbajtja apo diçka të tillë. Po ky është shtabi komunal, ose ka pasur urdhënesën për situatë e jashtëzakonshme, më në rend ka formuar edhe kujdestarinë e vet. Momentalisht ka kujdestaria dhe vazhdon derisa të fuqizohet vendimi i qeverisë serbisë. Do të thotë territorin e komunës nuk kemi, por përgjithësi jemi në gjendje të gatishmërie e përcjellmi gjendjen prej së afërmi, dalmi çdo ditë në terren, marrmi informata nga gjithë kryetarët e bashkive lokale, është mirë me cekse, pasi e majtëm në mbledhjen e jashtëzakonshme të shtabit, prunëm një vendim që të mahet një mbledhje me gjithë kryetarët e bashkive lokale, me gjithë të besuarit e sigurisë civile dhe zavancët e tyre. Do të thotë më një rend mas 2 ditëve. Na kena marrë një mbledhje me tërë strukturën teritorin e komunës Preshevë, domethënë kryetarët e bashkive lokale kanë qenë të informuar, edhe pse nëse kanë dëgjuar nga mjetet e informimit që u shpall situata e jashtëzakonshme, por në vendim i tillë është marrë nga shtabi komunal që na të jemi sa më afër me popullatën. Domethënë më një rend rase na jep shenjë një kryetar i bashkisë lokale, na aty se antarët e shtabit, se ki shtabi s'mund me shku, po disa antarë më një rend dalë në teritorin, në teritorat që ku është lajmërue pengesa, apo ndoj shemje mureve, apo diçka zonja e rjekave dhe momentalisht aty komisioni e vërteton edhe vjen e njofton organin kompetent në komunë i cili mirret me këto gjëra për eliminimin e këtyre gjërave. Dhe Fejzllahu se është bashkëpunimi me policinë, si fikse vendimin e shpejt ku dihet se në këto raste janë të pranishme edhe këto institucione të rëndësishme në situata e zakonshme që pa marrë parasysh çfarë ndodh. Pa shihni sa vetë pe shohni nga ngjarjet e çdo diçme lajmeve në territorin e Republikës së Serbisë, atje ku ka vërshime, se sa janë të kyqura
policia, zjarfikset, ushtria, do të thot edhe na, bashkëpunimi shumë të mirë kemi ngusht shumë me policin, posaçërisht me zjarfikset, cilët çdo aksion që e bëjmë në shtabi komunal, pa ata nuk mundemi ta bëjmë. Një herë dihet edhe pa popullatën e territorit komunës, se në çdo aksion që kemi marrin pjesë përveç se zjarfikset, marrin pjesë policia, marrin pjesë edhe banorët e fshatit apo aty vendit ku ka ndodhur, domethënë së evitojmë atë problem. Do të thënë bashkëpunimi me qytetarët si është sa ju ndihmojnë nëpër teren? Gjithsesi bashkëpunimi qytetarëve është nivel posaçërisht kur e kemi kontakte, domethënë për çdo eventualisht edhe pse nuk u shpall situata e jashtëzakonshme, po me qenë gjendja e rëndomtë, kontaktet me kryetarët e bashkisë lokale kur nuk i humbi. Domethënë gjithë jemi në kontakt me të. Edhe ata me neve. Zotëri Fejzulla, megjithëse po e fromë edhe stinës së verës, ku dihet se çdo vitin e kaluar, viteve të kaluara, po ashtu në këtë vit do të ketë ngritje të temperaturave, çka vjen edhe deri tek zjarret. A mund të na thoni zjarret masat kundër zjarrit në stinën e verës, a jeni vetëdijshmëri ju si shtab për situatën e jashtëzakonshme? Po shihni çka na çdo fillim, domethënë sezonit veror, shtabi komunal i man një mbledhje posaçërisht për këtë dukurinë që më thonë jo të mirë ndaj zjarreve. Domethënë angazhohen edhe radio televizioni Presheva, në mjetet informimi TV Aldi, që ta bëjnë nga një spot apo të na përkrahin me këto vendime tona që zjarret janë rrepsisht të ndaluar. Domethënë me ligjin për mbrojtjen nga zjarri neni 50 thot decisiv ndalohet dhezja e zjarreve në të hapura. Domethënë në çdo vend hapësirë është e ndaluar me çat me nenin 50 e rregullon edhe dënimet që masa mund me marrë, apo personit që dhe zihet në atë vend, mund me marrë edhe dënimin e merituar. Do të thot shumë punë, do më thonë një punë shumë të vështirë, po e kryen edhe zjarfikset. Do më thonë në teren, posaçërisht në muajin korrik, në muajin ngusht, edhe diku deri ka mesi i muajit shtator. Na ndodhin në ditë që ti kemi nga 10 zjarre. Do me thonë gjithsejt janë 7 zjarë fiksa, kur ti ndajsh në 10 vende nuk mundet me shkun si se dhe vend. Do me thonë mbeten një zjarë apo 2-3 zjarë me vazhdu punën derisa evitohet një zjarë. Prap me mujt me mrija në zjarë. Po këta kanë bashkëpunim shumë mirë edhe me zjarë fikset e komunave Bujanovësit, Vrajës, Thanit, do me thonë thirrin ndim edhe zjarë fikset e komunave tjera. Edhe pse puna një zjarfiksi, nuk e dim se sa është shumë e rëndësishme, puna një zjarfiksi është shumë punë e vështirë, shumë punë e rëndë, se zjarfiksi si e shohim mund të hi edhe në ujë, në thellësi, mund të hi edhe në flak, edhe në bordë, do të thotë puna zjarfiksit është një punë shumë e rrezikshme, po për ne qytetarët është një punë shumë e ndershme. U ditë ku përmend zotri Fejzllahu tek zjarfiksi, u ditë se në komunën Preshevës kemi pra një numër të vogël të zjarfikseve, po ashtu edhe automjete që janë të vjetruara, dhe a mendoni se ka nevojë që të riparohen, të shtohet numri i zjarfikseve që të dalin ndihmë qytetarëve të komunës tonë? Është e vërtetë se numri i zjarfikseve në komunën e Preshevës që janë të caktuar është një numër i vogël, duhet të jetë një numër më i madh, por këto janë kompetencat e organeve për më të larta, kurse edhe automjetet i kanë të vjetruara. I kanë në një kamion është aty me 8 ton ujë, tjetri është me 5 ton, ato janë dy kjera në për teren, edhe ato janë mjaft të vjetruara, po disi ata mundohen, edhe me qatë kapacitet vëgull, dvegjel që janë të strukturës që e përbëjnë, me qatë 7 vetë, me mbëllu tërë teritorin e komunës Preshevës. Zoti Fejzullahu, me ka pasur pra individ të tillë, qytetarë të cilët kanë vënë dhe zjarrin qëllimisht, të cilët në ambiente të ndryshme, i keni ndëshkuar ata të cilët kanë bërë gjëra të tillë? Po shihni, ndëshkonin në të ardhmen. Vitin e kaluar kemi pas 5 raste. Ndaj 5 rasteve u ngrit një procedurë kundërvajse. Domethënë janë dënu 5 veta. Prap, kjo aksion do të vazhdojë. Na kena mundu që mos të vjene dërta jetë, mos të vjene të
me nënshkru personin që dhe zjet alë. Të mendu me masa preventive është, nërase e kuptojmë që është ndalume dhezja zjarëve, atër pse me avu zjarën, mas konkretisht për kemi këto fernistet verës, kur mazi për e fshim grunin apo qëtër, mas 2-3 ditë dhe shkon personi me fjalë, apo x personi, këtu e pa ato se është korë ara me grun, ja vu flakën, nuk e din që qetra arë me misër që është masi, mund të dëmtoja minën nga të. Përsa ashtu mi bo dam, edhe fqivet pëzëm, ani se ara jote nuk ka kur gjo, për shkak fqivet mi bo të lasha për dam me bo, pëse aja ara ati është e mbjellon me misër, nuk ka nevoj të dhejzet. Të ndërroj shukës ndërpresin këto me bisedën me Sofirin tonë, shkome një marketing të shkurtë dhe rikëthejmë sërish në pjesën e dytë të këtij emisioni. Aldi ofron një mundësi të re për të reklamuar biznesin tuaj. Tani një hap I sigurt për suksesin e biznesit tuaj. Reklamo biznesin tuaj në ekranin gigant në qytetin e Preshevës. Nëse doni që biznesi juaj të ketë një normë më të lartë suksesi, reklamoni në ekranin ton, suksesi është I garantuar. Menaxhimi I suksesshëm ka nevojë për marketing. Për më shumë, na kontaktoni në numrat e telefonit së dhe në email adresën. Radio Televizioni Aldi, gjithnjë kujdeset për ju. Të nderuar shikues, jemi rikthyer sërish në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni. Zoti Fejzulla, a mund na thoni se në territorin e komunës Preshevës a keni vretur apo a keni pasur kanë ardhur deri tek rrëshqitja dheut dhe ka gjasa që vije deri tek rrëshqitja dheut? Shihni çka. Mas sto posaçërisht që kjo shiu I madh që ka në territorin e komunës Preshevës, pritet mas çdo shiu të madh që tash situata që është edhe që në këto vendet në Serbi ku janë të rrezikuar nga vërshimet. Do thotë edhe territori I komunës Preshevës mund të vijë deri te rrëshqitjet e dheut. Në momentalisht para 2 ditëve e patëm një kërkesë nga bashkësia lokale e Trnavës, ku mbi rezervoarin e ujit që e përdorin për pije fshatarët, aty ka ardhur deri te rrëshqitja një sasie e madhe e një pjesë e dheut ku ka zonë me rrëshqitën, edhe mund të rrezikohet aty edhe ai rezervoari I ujit apo edhe ato zorë që vinë nga për shpërndarjen e ujit në për bashkinë lokale të fshatit Trnavë. Zoti Fejzulla, më thonë se shtabi komunal komunës Preshevës a ka formuar dhe një komision lidhur me këto situatë të zakonshme dhe si keni raport dhe bashkëpunimi me shtabi komunal komunës Preshevës? Po, shifshka, shtabi komunal ka formuar 2 komisione për vlerësimin e këtyre. Një komision është komisioni për infrastrukturë, do të thotë të shqyqojmë këtë teritorin e komunës se ku ka mund me pas pengjesa nga uji, edhe tjetri komision është për vlerësimin e dame. Po mos I skemi pasur në aq dame në teritorin e komunës, në këtë kohën, do me thonë, prej se u zhvu situata jashtëzakonshme, për komisioni qëndron. Komisioni është formuar nga shtabi, kurse sa I përket bashkëpunimit me shtabin, unë jam pjesë e atij shtabit. Do me thonë, direkt jam I kyçën në shtabin komunal për situatat jashtëzakonshme. Bashkëpunim nuk duhet me vepru ashtu njësoj sa antarë jemi shtabit, duhet të punohet me rregullorën dhe detyrat që ka planin një vjeçar, do të thonë çdo vit planin një vjeçar të shtabit, duhet përcjellet ai plan. Zoti Fejzulla, mjetet e pashpërthyera mund na thoni se apo që si dëgjojmë mjetet e vrasës, keni rast a janë evidentuar këto raste nga qytetarët dhe është ndonjë projekt cili do të vijë deri tek eliminimi këtyre bombave kasatore? Para se me fol për mjetet vrase, unë kisha me cekën edhe që një veti është shumë e dobishme për territorin e komunës, do të thotë një qytetar, një vullnetar I cili e ka
ofru pumpën e vet, pumpën thisse, domethënë motorin this për ujë, e ka ofruar shtabit, i ka thonë që në rast se keni nevojë dikun, lirisht po e jap këtë motor, këtë pumpë për thithjen e ujit, kudo qoftë, derisa të kryhet kjo situatë. Ajo është Florim Maliqi nga Presheva, duhet ta cekmi, edhe kemi informata se në bashkinë lokale, stacionin hekuror dhe kryqi kuq në Preshevë janë duke mbledh mjete, domethënë pajisje për ndihmë qytetarëve të cilët janë rrezikuar nga vërshimet e ujit. Këtë informatë ka e posedon shtabi. Kurse sa i përket mjekteve shpërthyese, siç e dini, territori i komunës Preshevës vitet e kaluara ka qenë shumë me këso mjete të pasbërthyera, por fal organizatës jo qeveritare, ndihma e popullit nga Norvegjia, një pjesë shumë të madhe vitin e kaluar, vitet e më përpashme, ka bo asgjasimin e këtyre mjeteve, si me thonë fshatin Bushtran, Leran, Bugarin, mbi fshatrin Gjera, do me thonë kjo pjesë është e pastrume nga bombat kasetore. Kurse nga mjetet tjera shpërthyese, kemi pasën vitin e kaluar te shkolla fillore e fshatit Peqen, aty kanë qenë një ekip nga Bosnia-Hercegovina, që kanë hulumtu masë një muj, edhe atë teren është pastru. Kurse, tash nështë vetë udhëtarët apo ata që kalojnë në rrugën Preshev, Depse, shofësin se te shkolla Caravajkës po ndodhë diçka. Do të thotë edhe aty e kemi bë për para një viti një plan për hulumtimin e këtyre mjeteve. Tenderin e ka fitu një organizat për hulumtimin e këtyre mjeteve nga Bosnia-Hercegovina, dhe ata kanë ardhën. Kjo është muji i dytë të cilët ata ndodhen në teren në fshatin, do me thonë pjesën e fshatit Caravajk, gjithësit të shkolla fillore Migjeni, ku janë të bëhë hulumtimin nga këto mjetet zbërthyse. Aty kanë gjetë disa mjetet zbërthyse dhe i kanë bëhë asgjasimin aty në mjetëve, këta do të ketë punë mas bikun edhe një muj më duket sa di unë, edhe ajo pjesë do të ketë pjesë e sigurt për ata nxënës që janë në atë shkollë, për popullatën e asaj treve, edhe për ne që kalojmë aty pari, të jemi pak nga më të sigurt nga këto mjetet shpërthyese. Edhe kisha një apel për këto mjetet shpërthyese, nëse hetojmë edhe e shohmë, mos ta prekmi me dorë, mos ta gjujmë me gur, po dihet se kujt duhet i lajmërohet. Dashte keni edhe pyetjen atje se po dëshmon se cilë janë numër më edukatë që duhet të kërkojnë qytetarët ndihmë. Po shihni këta numrat kujdestar, numrat që kujdestarë 24 orë pusi, është numri 669 192 është stacioni policisë, që dhe me njëran tjetri numër është 193, do më thënë numri zjarë fikseve. Numri 194 është ndihma e shpejtë. Do të thonë këta numra mujmi 24 orë të lypmi ndihmë, apo ta lajmërojmë rastin, për shka do qoftë. Në këta numra, këta janë numra kujdestar në teritorin e komunës Preshevës, që të janë non-stop në, do më thonë, shërbim kësaj populate, shërbim këtij popullat. Zëri Fejzllahu, me qenë se nga në dalë edhe në gjatë fund të këtij emisioni, besoj se gjatë këtyre minutave qytetarët patën mundësi të mësojnë për situatën e jashtëzakonshme në Republikën e Serbisë, ku ishte shqetësim pra edhe për qytetarët e komunës Preshevës lidhur me vërshimet e cilat kanë ndodhur, por fakt të mirë tek ne nuk ndodhen siç ka ndodhur në vendet e tjera. Për fund, zëri Fejzllahu, mesazhi juaj drejtuar gjithë shikuesve të televizionit Aldi. Po, kishte mesazhi im kishte me qenë se kemi bashkëpunim posaçërisht me popullatën e teritorit komunës Preshevës. Duke e ditë se buxheti i komunës Preshevës nuk mund të mbulojë gjitha këto, edhe kur është pyetja e ujit, edhe kur është pyetja e dorës, edhe kur është pyetja e zjarrit, të kemi bashkëpunim me qytetarët. Nuk po them mund më falënderuar që disa vite qytetarët gjithë i kemi pranë neve. Ku ka ndodhur rasti, qytetarët kanë qenë së bashku, domethënë pjesë e jon ku kemi marrë pjesë, po i kisha lutur që ta vazhdojnë këtë bashkëpunim me qytetarët, një bashkëpunim me kryetarët e bashkive lokale, me të besuarit e sigurisë civile, ku i kemi në çdo bashki lokale, kemi edhe nga dy të besuar, domethënë është i besuari i sigurisë civile dhe zavenci i tij. Domethënë edhe me ata kemi bashkëpunim të mirë, do të thotë
në tërë territori i komunës Preshevës është i përfshim bashkëpunimi mes situatët të jashtëzakonshme dhe pjesëtarëve të popullit, domethënë nga bashkia lokale e Mëqer. Zoti Fejzulla, ne faleminderit që ishte pjesë e këtij emisioni. Faleminderit dhe një përshëndetje. Të nderuar shikues, edhe në fund të këtij emisioni besoj se gjatë këtyre minutave sa të pak keni mësuar për situatën e jashtëzakonshme në territorin e komunës Preshevë, cili shpallu gjithë Republika e Serbisë pra situatë e jashtëzakonshme për vërshimet e fundit që kanë ndodhur në territorin tonë. Ju falenderoj për momentin dhe natën e mirë, ju vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Aldi.